është theksore. Nëse ju japin qeverinë teknike, e jepni vettingun? Po. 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 Sepse drejtorët e Edi Ramës, ministri i financave brendshëm, drejtorët që kanë emëruar ata, do kontrollojnë gjyqtarë e prokurorë. Ju besoni se kontrolli i tyre do prodhoi gjyqtarë prokuror të lirë? Apo do e mbajnë dosjet si shëndarë? Është kjo një drejtësi e lirë? Po, 3 sekonda. Në cilin vend do që drejtorët e kryeministrit dhe ministrave të kontrollojnë gjyqësorin? Është më kjo një drejtësi e pavarur? Ku do të fitojë drejtën biznesmeni që i vendoset një gjobë? Qytetari që i prishet shtëpia? Dikuj që i hiqet pensioni? Ku do të fitojë? Te drejtësia që e ka në dorë drejtori Edi Ramës, kjo është arsye pse ne nuk e votojmë, dhe e fundit, nuk ka turp më të madh, i është bërë një lavash trurit shqiptarëve.